Kryeministri Edi Rama reagoi ndaj të majtë dhe italianë që kundërshtojnë marrëveshjen për transferimin e migrantëve nga Italia në Shqipëri. Në rrjetet sociale, kreu i qeverisë shqiptare u shpresën në shkrim i protokollit bashkëpunimit. Erdhi si një ndihmë që Shqipëria i ofroi Italisë, kur asnjë vend tjetër evropian nuk e bëri. Reagimi i kryeministrit erdhi pak orë pasi mediat italiane qarkulloi lajmi se e majta e vendit fqinj kishte kërkuar përjashtimin nga Partia Socialiste Evropiane të Partisë Socialiste Shqiptare.